Sina e dimri të soli për sëri e rinë ndotur. Tetova, Kumanova dhe Kavadari te i kaluan pragun e alarmit për grimcat për më dhjet. Me këtë rast, në qoftë se grimcat për më e te i kalojnë pragun për dyt ditë radhazi, atërherë yjnë në fuqi rekomandimet e qeverisë të miratuara në vitin 2017. Ministria e mjedisit jetësor dhe planifikimit apsinor ka informuar institucionet kompetente. Si shbëjnë me dhja nga shërbimi qeveritar, Ministria e mjedisit në bashpunim me minister... Ministrinë e Shëndetsis si janë të detiruar të të kërkojnë që të lirohen nga puna, grupet të caktuarat të shëqëris, si dhe të bëhet riorganizimi i orarit të punës. Rekomandojmë të gjithë personat juridik, punë dhënsit, që të lirohen nga obligimet e punës gratë 7 zëna, personat të mbi 60 vjeqë, si dhe personat me astmë kronike, ose goditja në tru, pavarësisht nga mosha, me rekomandimin e mjeku të familjes. Rekomandojmë të gjithë personat juridik, punë dhenësit, që ta riorganizojnë orarin e punës edhe personat që punojnë në hapsirë të hapurë, të punojnë nga ora 11 dhe në orën 17 rekomandojmë që të mos organizohen gara sportive dhe manifestimet të tjera kulturore në hapsir të hapur. Ndërsa qeveria duhet të kërkoj zvoglim të përdorimit të veturave zyrtare deri në 50%, kind, të detyroj të gjitha organet e administratës shtetrore, agjensit, fondet, byrot, institucionet, ndërmarjet publike dhe shoqatat aksionare në pronsit të shtetit, si dhe njësit e vetë qeverisjes lokale, të zvoglojnë deri në 50% për përdorimin e automjeteve zyrtare, të sigurohet kufizimi punimeve në objekte të ndërtimit. Ndër masat tjera po ashtu edhe inspektoriati shtetrori mjedisi duhet të filoj të kryoj kontrol të shpesht të instalimeve që kanë leje, të kryoj në maqe kontrolit të emitimeve të ndodzve në airin ambiental si dhe masat të tjera.